Qeveria jo vetëm që nuk ka arritur të ndërtoj një sistem efikas të mbrojtjes bazike sociale, por edhe ka ndërmarr iniciativa që rezikojnë egzistencën fizike të qytetarve të saj, duke shuar kështu mundësine vetme për një pleqëri dinjetoze, tha aktivistja e grupit qytetar protestoj Edona Bajrami. Iniciativa e fundit e kuvendit të Kosovës, e cili ka miratuar në lexim të parë projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për fondet pensionale të Kosovës, shënon kapërcimin më të madh që kjo qeveri ka bërë deri më tani, që legjitimon plaçkitjen e pronës private të qytetarëve të Kosovës, e që janë kursimet tona private në trustin pensional. Edhe ndër pensionistët ka pak naci me qëndrimin e qeverisë ndaj kësaj kategorie. Në honë këtë dje, për juve këtërni, qka jo gjonë, qka bëhët. Grupi qytetarve protestoj me këtë rast që u drejtua qeverisë me disa pyetje. A nuk është kjo shkelje flagrante e kushtetutës? A nuk është shkelje flagrante e të drejtave të njeriut të përvetsojnë parat tona të kursyara për pleqëri? A nuk është mohim i të drejtës në pension bazë shkelje flagrante e kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe obligimi juaj për të nasiguruar jetë të dinitetshme? Qytetarët që mbështesin iniciativën protestoi thanë se nuk do të ndalen derisa të përmbushën qëllimet për një shtet ligjor dhe demokratik. Ata paralajmëruan se do të vazhdojnë të mbajnë protesta simbolike çdo të enjëte në orën 17 në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë.